Përshëndetje, shikues të ABC News, Albanian Post dhe T7. Ky është emisioni I tretë, Tiranë-Prishtinë ku gabuam. Në bashkëpunim me Universitetin Evropian Tiranës dhe studentët ekselent që janë këtu, ne do bashkëbisedojmë me dy njerëz të publicistikës, që njihen gjatë dhe për publikun janë pas të vjetër, sa edhe kur ka filluar bashkëpunimi, po themi kështu, I hapur Shqipëri-Kosovë. Por, a dhe shpirtëror dhe tingullor, kështu e ka quajtur Franz Kafka gjuhën. Për një kohë gjatë, Shqipja ka qenë a dheu I vetëm, I paprekshëm, dhe për te I dalimeve I përbashkët për shqiptarët. Mirë po, ka gati 50 vjetë që ajo është adhe I munguar për atë që vetëm për mes heshjes ishim pjesë e një vendimi për ta unifikuar gjuhën. Shqipja është adhe I vetëm një respal. Tjetra tani e ka fituar shtetin e saj. Gjuhën e njerëzve të ati shteti këtu në Shqipëri, një pjesë e madhe, quajnë Kosovarqë. Pra një gjuhë tjetër, e ndryshme nga Shqipja, apo një dialekt të cilin shpeshere quajnë si gjuhë. Një lojë së banore që I kanë quajtur Kosovarë, të ndryshëm nga Shqiptarët, edhepse është vetëm një krahin e Shqiptarëve. Krahin besoj që në Kosovë, kërë ndëgjojnë këtë fjalë, e kanë shumë mërzi, por me gjitha të në gjuhë Shqipe dhe nga Tirana, të inglonë normali. Këto janë pjesë e një moskuptimit madhë, dhe në të shumë rëndë peshon gjuha. Mos marveshjet për të janë edhe arsyet e pamunësis për të trajtuar moskuptimin e ku dëndodhur Shqiptaro-Kosovar. Ai vështirë po ka përcet edhe sot, por madje amplifikohet nga publicistika, gazetaria dhe politika, Shqiptare dhe Kosovare. Si që shini, edhe unë po filloj që në hyret e misionit të ndaj, që pastaj të kryoj një debat. Në këto rafshe do të shtrihet edhe diskutimi sotëm për njeriu në Kosovar dhe atë Shqiptar, për mes letrave të dy shoqërive dhe dy publicistikve të cilët nifen gjatë, njëri që ka qenë në Kosovë shumë gjatë e ka përjetuar gjithë atë që ka ndodhur, që nga lufta, që nga vitit 98-99, kur ka qenë pikrisht, ose me njëherën pas luftës dhe ka përjetuar Kosovën, edhe luftën e Kosovës për mes Macedonisë. Por shumë gjatë ka jetuar për mes prindve ti, rëfimeve tyre, për Kosovën dhe Shqiptarët e Kosovës. Dhe Migjen Kelmendi, I cili ka jetuar me në shtëpinë e tij me rrëfimin për Shqipërinë. Dhe pastaj me vonë është marrë ose është një prej të parëve që ka bërë dokumentarin në vitin 1992, ku kam qenë bashkë me të këtu dhe ai punonte dokumentarin Mungesa e Adheut. Dhe ka bërë një dokumentar për burgjet dhe pastaj ka shkruar librin Karriere Patria, I cili është këtu, dhe është I botuar shumë moti. Dhe këtu është një se si e ka përjetuar Migjeni Shqiprinë. Prandaj, që në fillim, do thoja që do fillojmë me Migjenin. Migjen, kush është Kosovari? Dhe këtë e ke përdorur edhe në formë pyetjes në librin tëndë, dhe besoj është I pari, një ndër të parë që ka botuar edhe një libër me autor dikur një gazetë që ka udhëhequr Migjeni, Java, dhe ka botuar librin për identitetin kosovar. Dhe Migjen, a janë kosovarët e ndryshëm, mjaftushëm nga shqiptarët, pra a kanë elemente identitare të vetat mjaftushëm
për të pasur një identitet vetin atë kosovar, dhe është rrëdhjoje këti identiteti kombi kosovar. Dhe një pytje, parasysh se kombi kosovar përdorin shumë pak njerëz si element diskutimi, dhe a është pranges identiteti kosovar për bashkimin e shqiptarve. Njerë faleminderës për ftesë dhe për mundësinë me qenë bashkë edhe me Zhejnë, edhe me studentët. I prekë krejt temat që në një farë mënyrë determinojnë jetën ta me publike, angazhimet e mija publike, jo çështja e identitetit, jo e gjuhës, jo e relacioneve Prishtinë-Tiranë, relacioneve kulturore. Ka qenë një farë angazhimi që unë mendojshë që duhet me dhanë, me kontribu, për me mujtë me e shtru një relacion normal komunikimi mes Tiranës e Prishtinës, shkaku i një fatit keq historik, se u desht me jetu në dy realitete krejtësisht tjera. Dhe kjo prodhoi mas në i shumë, si me thonë, keq kuptime, lezimet gabushme të realitetit, interpretimet gabushme, shumë qka që u shëndrun edhe në stereotipe dhe pengun mas në një farë mënyre njohjen tonë që ishte shumë aksidentale mas shemjes komunizmit në Shqipni. Të është i pytje në bane kush e Kosovari, unë këtë pytje e kom bane në gazetë, jo se unë e kom do një përgjigje direkte, unë vetëm e kom hapë debatin, unë jema i, si me thonë, facilitori i debatit. Në këtë pytje në gazetën Java kanë kontribu shumë emna. Libri është bëtu në vitin 2005, është përkthy edhe në anglisht, ishte shumë atraktiv në atë kohë në vitin 2005, sepse përfaqësuesit e shteteve perëndimore ishin shumë të interesuar me kuptu, a thu si e shohin kosovarët vetën, shqiptarët e Kosovës vetë. Dhe ju e keni aty një përmbledhje të shumë kontributeve që u banë nga shumë autorë, nga shumë njerëz. Dhe është shumë me rëndësi për, sidomos për studentët dhe gjeneratën e re, ndoshta me lexuar dhe me marrë një, si më thon, informacion se si kanë menduar njerëzit publik, njerëzit e shkrimit, njerëzit e letërsisë për çështjen e identitetit. Pyetja ka qenë kush është kosovari dhe a ekziston identiteti kosovar, pak a shumë, rreth kësaj sillej ai debat. Nuk kemi bisedua së kohë për kombin kosovarë, dhe pse është një qashtje që vlenë me u debatua. Kjo është qashtje e, si me thone, semantikës, qashtje e nocione. Ka një keshkuptim fundamental në njerëzit publik që marrin pjesë në këtë debat, sepse qashtje e nocioneve po shkakton shumë keshkuptime, sepse dikush kombin e idealizon edhe e merë me ndo një referencë, si me thejnë Gelleriane ose të këtynit Gjermanve, filozofe Gjerman, sociologëve Gjerman, ose e merë ashtu si që e merë bota anglesaksone, që nation për ta është shtetësia edhe kombi paka shumë gati mrenda një nocione. Dhe kjo këtë masnej ka shkaktur shumë probleme, por asë njëherë nuk ka qenë qashtje kombi, Kosovar ka qenë ma tepër qashtje identitetit, Kosovar a është aj edhe si determinohet edhe si mundet me u përkthyje. Do me thanë, ti me ndonë që në momentin kur e ke pas këtë debat ishte ma shumë një përgjegje ndërkombëtarve për ta fituar shtetësinë? Ishte një kuriozitet i hatashëm i reprezentëve ndërkombëtarë të shteteve perëndimore rreth kësaj çështje. Sepse Kosova mas lufte e mori një kahje edhe ishte shumë e saktë edhe e qartë se vetëmja rrugë e hapën dhe mundshme që të rrumbullakohet krejta i flime dhe krejta i intervenime dhe krejta i kontributi i bashkësisë ndërkombëtare dhe flimi jonë, ka qenë me rrumbullakimin e një mundësie që të themelohet një shtetë qytetarë në Kosovë, që ka përcen determinimet etnike, që ndërtohet mi vlera dhe me mi parime, që ndërtohet mi kushtetut. Dhe sot Kosovë është sankcionuar si shtetë qytetarë, Kosovë nuk është shtetë komtar, shtetë etnikë.
Po me gjitha të, multietnicitetin e kanë vratë të dy kombet. Multietniciteti është aty në kushtetut, bëton edhe aje determinan e sankcionan se qëfar karakteri shtetënor ka Kosova sot edhe ti je i obliguam në një farë mënyrët që ti përmbash paka shumë kësaj qashtje. Naturisht 90% njën shqiptarë edhe kjo e jep iden se shteti në një farë mënyrë popullohet edhe konsumohet kryesisht nga shqiptarët. Por, ku e pata fjallën, kur po e qunë, Kosovar nuk ka dyshka të gabushme, nuk e kanë ndoshta as Tirana me ndonjë mendim, si me thonë, pejorativ. Këtë. Jo, e ka normale. Komunikim normal është Kosovar. Sepse është një nacion territorial, është sigur, nominim lab, territorial. Sigur... Po i bjen me teritor. Po, me teritor. Me teritor. Në rasin e sotëm, me shpallin e Republikës, kjo i bjen shtetë. Po. Na jemi shtetës që të këti vendi edhe na quem Kosovarë si pas kushtetutës dhe Republikës. Mirë. Por kjo s'ka lidhje me identitetin tonë etnik. E kuptova. Atëherë, Artur, në kohën kur ti ke jetuar në një ambient gjend familjar kur që quaj elitë, ma shumë kulturore dhe intelektuale, jo shtetënore, nëse mund të them kështu. S'kemi qenë nomenklaturë. S'kemi qenë nomenklaturë. Kjo elit ka biseduar për shqiptarët e Kosovës dhe kanë qenë të pakta ata cilët kanë ditur se çfarë është realisht ose çfarë janë shqiptarët e Kosovës. Megjithatë, tani shpesh herë për bashkimin flitet këtu më shumë se sa në Kosovë. Kurse kosovarët ata me krenari dikur dëshironin të bashkonin me Shqipërinë. Pyetja ime është pse duhet një kosovar që ka shtetin e tij ta doj bashkimin me Shqipërinë dhe pse duan shqiptarët në këtë moment ose shqiptarët në shtetin shqiptar bashkimin me kosovarët më shumë sipas statistikave se sa kosovar. Do ta filloja e para një herë që unë jam kundër nocionit dhe konceptit dhe nuk ka një identitet kosovar. Ka vetëm dialekt kek dhe tosk dhe një përzierje, një hibridizim të gegrishtes dhe toskërishtes. Midis Shqipëris politike të soqme dhe Kosovës politike të soqme, dhe 100 vjetë për pare nuk ka patur kufi, sepse kemi qenë gjithë pjeset njëtës për andori otomane, dhe nuk mbahet në ndo njëherë, asë në kohën e Bizantit, asë në kohët e më pashme, ku shkon historia, pak të në certifikuar, një ndasi teritoriale në dërmjetë Kosovës dhe Shqipëris, apo trove të Malit Zi, apo trove në Macedonjë e Veriut, e trove në përgjithësi. Pa ka qenë e gjitha një, edhe vetë koncept i kufirit, është një koncept që nuk e kanë zjedhu shqiptarët, por i është imponuar shqiptarëve. Pra shqiptarët janë detyruar të përshtaten për te i kufive që i ka vendosur një palje tretë, jo ata. Pra, që në këtë moment, bie, shqiptarët nuk duhet të kenë dhe nuk kanë, në qo se nuk e kanë si alter ego të dytë në djesin e sklavit, se kanë qenë sklever për te i kufive, nuk duhet të kenë memorien e kufirit, sepse nuk është një gjë që i kanë kryuar ata, është një gjë që e kanë pësuar ato. Kjo është alfa. Njësër nga kjoj koncept bazë, që është i pa përgjënjështrushëm, jo se e them unë, për është certifikuar historikisht, më duket, dhe duket në gjitha artifice, fasada, për të fshehur një tjetër. Sot, ata shqiptarë që flasin për Kosovën, për Shqipërinë, apo për gjërat të kësaj natyre, janë folklorik, që e përdorin ose për maskaradhëk kombin, pra për të fshehur dobësitë e tyre karakteriale, korrupsionin, apo veprimet e tyre tulta, ose e përdorin si një fasad dhe amplifikojnë që ndërkombëtarët po më së mos flasin për bashkimin, së mos flasin për këtë ose për atë, se ndërkombëtarët nuk e duan, nuk ka ardhur koha, vetëm e vetëm sepse duan të jenë belerë në trojet e tyre. Pra më mirë i parin Prishtinë se i treti në një entitet të bashkuar. Më mirë i parin Tiranë se sa të vë pikë çuditësen, që do mendojnë gegët për mua, apo i parin Prishtinës thotë, që do mendojnë
shqiptarët e Shqipërisë për mua. Pra, janë krijuar sarajet, janë krijuar trojet, është krijuar një bederllëk, një feudalizëm, dhe u më mirë të jemi pari në feudin tim, në bajraktar ligun tim, se sa të jem i diskutuar politikisht për të Shqipërinë natyrale apo Shqipërinë etnike në partitë kësaj. Kjo është gjeneza, është themeli i krijimit të një artifici, një gjë falso, fake, arsye fake. Nuk ka asnjë lloj ndarje. Sigurisht, ka një zhvillim kulturor të ndryshëm, sepse kufit ka qenë shumë të vështirë. Sigurisht, pa diskutim. Ka, atë, edhe një gjë tjetër, ka patur neve në Shqipëri, në Tiranë, kemi luftuar shumë për të mbrojtur gegnishtën. Për të mbrojtur gegnishtën, sepse me njëherë në ambjente të ndryshme konsiderohet gjuhë trash, një gjuhë pak dhëndur, një gjuhë nuk kuptonin dot diferencën midis aftësive të pakufishme që gegnishtja ka për të shprehur konceptet më të thella dhe më moderne, sepse nuk e njihnin, nuk e kuptonin, nuk gjenin dot sinonimin në thoskërisht. Dhe kjo shfrytëzohej për të krijuar një ndasi të fshehtë midis botës gjeje dhe asaj toske, dhe ka qenë një nga gjigandësitë kryesore të regjimit komunist. Sepse komunizmi ndjej i fort në jug, pra në toskëri, nga shkumbini e poshtë, ndjej i lëkundur në Shqipërinë e mesme, dhe ndjej i kërcënuar dhe i luftuar në Shqipërinë e veriut, po flasim në Shqipërinë politike të veriut. Pra në Shkodër, në Malsinë katolike, në Shkodër, në Malsinë përgjithësi, në Mirëditë, gjithë zona e veriut ishte antikomuniste, sui generis. Dhe atëherë, çfarë bëhet? Gjithë dramaturgjia, filmografia dhe një pjesë e konsiderueshme kulturës të zyrtare të atë kohe, bënin që diversantët, njerëz të këqij, antipushtet ishin ata. Ata që vrisin mësuesin e dritës ishin të këqij, ishin inferior. Ata që bënin konspiracion kundër partisë dhe shokut e verë ishin nga veriu, shumica. Dhe kishte shumë pak nga jugu, sepse jugu ishte i mirë, ishte baza e komunizmit të tjera tjera. Kjo ka qenë një fushatizëm i nëndeshëm, unë e kam të paskuar njësa herë, po Shqipëria ecë me shumë zitinë, nuk ka kohë të dalojë në këto stacione reflektimi. Kjo ka qenë një nga arsye që pasaj kur u bë rëzimi i kufirit të ri, midis Shqipërisë dhe Kosovës, duke si ku po vitë tani ushtuan gegët. Dhe pasaj mund të flasim edhe për rolin politik që u bë pas 90-s, se si gabimet e Sali Berishës që çonte kryetarët e policisë në Vlorë dhe ata pliqën gegrizë, atë duke si kur gegët janë kundër lebërve, ndërkohë që janë njëta gjë, janë zonimi njëti gjakë, njëta kulturë themelore, dhe përdorime politike të për politike dhe më thonë, nuk është raporti vetëm me refuzus në thojza, po thëmë, vetëm me Kosovën, raporti ma i randë ka qenë në mes pjesës e veriut dhe përthemi kështu pjesësivut. Ajo ka qenë trashëgimia në Tiranë. E ideologjisë. Në Tiranë, sepse, shiko, gjithë problemin është që një Prishtinë ali, një gjakovarë, e ndjenë vetën më mirë në Shkodrë, se sa në Tiranë, apo në fillimisht, e ndjenë vetën sepse ku e kuptonë njëri tjetërin, kishin zakone edhe më të përbashta, dhe kishin një rezonancë kulturore shumë më të kollajshme për të kapur. Se gegnishtja e Shkodrës dhe gegnishtja e Gjakovës, apo e Pejës, apo e Prizrenit, nuk po flasim për aksentin e rënd të malësorëve. Malësorët në gjithë botën, në qofë se një Piemontes dhe një Napolitan të akohen, dhe nuk din gjuhën zyrtare italian, nuk kuptojnë asë gjë nga njëri tjetëri. Kurse ne kemi një bazë, po themi, vokabulari mbi 60%, që janë të njëtat fjallë, vetëm është fundorja, është, që janë gjëra të mëthënë fare qesharake, përse përket dialekteve të pa përpushme që kanë kombet e tjera, nëse kemi pasur të vështësi. Mirë, Turi, vetëm... Hyra në lingvistikë, sepse e njëse ti në fillim, bërë e këtë hyrje, dhe unë mendoj që është mos e natyrshme që kur je mbetje, ne një mbetje fosile e një kombi shumë të madhë që është dukur, jemi mbetje fosile një qytetërimi shumë të madhë që është dukur, dhe kanë gjelu vetëm këto dy degë, dega toske dhe dega gege e një trungët vetëm. Pra, nuk mund të quajmë gege dhe toske si dy kombe ndryshme, si dy fise ndryshme,
të papërputhshme me një gënjim një ta gjë. Migjen, megjithatë, shpeshherë kur ka kësi debate, vjen te një dilemë çfarë cili është Piemonti i shqiptarëve. Kush është ai i cili realisht e përcakton se këtu realisht ajo që është betejë, betejë është kush e merr superioritetin. Dhe nuk e marrin qytetarin, demokracin, pastaj atë që quhet jetë civile, se që ndikon në ndërtimin e institucionet. Këtë është e humbet fisnikria dhe këtë ndalen të feudet dhe në betejë në gegë tosë këse regionale. Ti e tha një citove dikend aty që e kishte si gjuha, Kafka që gjuha është shpia, apo jo? Po në shpijen e gjuhës që determinon komunistët mas lutës dytë botënore, nuk pat vend për ata që e kishin idiom natyrore gjegnishtën, ta u përjashtun, që është deri dikur shumë shpejt e shpejt që përmendi Zheji. Ata u anat e mund, kushdo që fliste me zanore hundore, edhe sot e ka zërë mu martu që tu në Tiranë, se lemo diqka ma shumë e bo. Kushdo që e përdorë, gjegnishtën pa ka shumë s'ka mundësi karjerë në Tiranë, se lemo diqka tjetë. Dhe kjo një fakt, dhe kjo edhe ja u ka shkaktu këtë në nomenklaturës së sotme, e cila në një farë mënyrë është një farë trashëgimie asajtë të djeshme, që këta ju ka kriju, kjo situatë, ju ka kriju një ndjenjë superioriteti dhe po mendojnë se kanë një parë pozicioni prestigjës në raport me ata që përdorin zanore, hundore. Paramenoni një kulturë që tutet pe i zanore, imaginoni që tutet pe një fenomeni gramatikorë si që është infinitivi. Dhe kjo një realitet i rëndë i Tiranës, i cili e ngarkon krejt këtë temë që ti e ki hapë, dhe nuk u gjetë për këto 50 kusur vjetë një mundësie vetme që a i grushti regullëve i caktum dhunshëm në vitin 72. Bile me pa, a patë sukses a jo, a ka nevoj për nëjë update? A ka këtu kush që është gjuhtarë në knejane? A kanë këta përgjëtsin ndaj vetës një, ndaj fëmive të vetët? Si mundën me vazhdu kështu me u tutë, si një fis, si një, jo një kom, po si një fis i Amazonit prej këtëne gogollave gjusorë që po vijnë për Prishtine, sepse po tinglojnë edhe po thuhën përmes zanoreve hundore, e po flitet përmes fenomeneve si paskajoria e kuta dijune, difton gjetue e kuta dijune, qka. Kjo është dishka që nuk i bonerë një vendi që pretendon se është emancipum. Këto janë qashtje që po të them është turp me i thonë. Dhe... Po mbroj që të ki edhe në Kosovë, mi qenë. Nuk është veqë mbroj që të kuj. Të standarde. Po prandaj po them, nuk jam ty, si me thonë, abolu edhe amnestu Prishtinë, vili Prishtinë. Po Prishtina, si me thonë, gjithmonë e ka konsideru se po këthejmë të pytje jo të Piemont, Tiranë. Po flasë për gjeneratën e babës tem edhe miqët e tijë, shokët e tijë, krejta e gjeneratë. Ata me ndojshin që Tirana është Piemont i japsinë në shqiptarë. Unë asë njerës që më pajtu se o Tirana, Piemont i japsinë në shqiptarë. Prishtina është Piemont i kësaj hapsinë, cilat janë arsujtë që mjapin drejt me gjikushtë. E para, Tirana ja lejoj vetës me hy mrena një eksperimenti 50 vjeqarë e me lujt me njerëz, e me gati ka transformu, këta janë gati, unë e thëmë këta qytetarë kanë hupi denë se kush janë. Pse është Prishtina? Sepse në Prishtinë të qenë se mbetëm brenda një kriese si që ishte Jugoslavia socialiste dhe patëm fatin qaj socializëm atje me qenë ma liberal si rrëthe përqarë. Dhe u rritëm në disa tendencët të viteve 50-ta, 60-ta, që vazhdojnë mas nejë mas viteve 80-ta, ku na duhej me metë shqiptarë, sepse edhe nëse haran që e shqiptarë, ta kujtonte nacionalizmi edhe nacionalistat, edhe aparati shtetënori Sërbisë. Dhe ti gjithmonë, edhe nëse zdojshe me qenë shqiptarë, ti dushe me qenë shqiptarë, sepse ishe i rezikun prej një farë politike shtetënore, nacionaliste, me sërba madhe që vinte për Beogradë. Dhe në këtë frymë, në këtë flakë, në një farë mënyre brumose që identiteti jonë etnikë, na
me çdo kusht duhej me qenë ata, mi mbroj tradita tona, gjuhën tonë, me u diferencu prej aty në tendencave kur ata fillonin me folë për shqiptarët e Kosovës që munden me qenë të ndryshëm nga ata shqiptarët e Shqipnisë. Dhe kretë kjo bani që Kosova në një farë mënyrë me qenë shpia e ides se qka i bjen kombi sado që kombi në vetë vetë është një abstrakcion në sensë. Po është konstrukt, por, elita. Por është konstrukt, bravo, është një konstrukt social. Dhe mrena asaj korace na fillum me umbrojt, me shkru shqip, me fillum me u lidhë, edhe pse s'dishim shka po ndodhë në këtë bunkerin e Zhejtë. Qka ho ka ndodhë këtë vend, na nuk e kemi pas informacionin e sakt. Por s'ka lidhë që ka ndodhë, flamuri e ka yllë, nuk e sheshi myllin, detajet zakonisht nuk i sheshin. Në parim nacionalistat i huqin detajet. Edhe na identifikoheshim qoraz me Shqipnin, qoraz. Nuk dishim kërë kur viket ndo njëherë mundësia si për shamull Raminzit, babë stem, me ardhë këndej. Krejt Prishtina, krejt Kojshit vishin me vetë, si ishin ata, që është jetojshin. Qka mi kalzu, duke në një farë mënyrë Ramizi me idealizu atë realitet, kërëtëse edhe pse ishte gjithkohës i shoqënum, e kishte trasen ka ka me usjel në Tiranë, e kishte listën kënë ka me taku, që ka ka me hangër, dhe ishte imbulum prej sigurimit se që ka në t'i folju. Por aj e prapë se prapë, krejt këto të vërtetat për Tiranën nuk i tregante për Kojshitë dhe vazhdante me qena si nacionalisti, idealist, i mëndafsht dhe me e kultivu idejën se isha në Piemontin e Shqiptarë. Mirë. Atër, nuk me... ma le me kryve që pse edhe një arsuj tjetër është pse është Prishtina ende edhe mendoj se është Piemonti i kësaj hapsine. Dhe rujtja e identitetit e para dhe etnisë në raport me nacionalizmi serbë. S'kishim qare pa e rujtat identitet. S'kishim qare, ishim detyrum, ishim të rizikum, drejt për drejt, bashkë një identitet etnik. E para. E dyta, fakti që ishim Jugoslavi dhe kishim Shqiptarë që jetoshin edhe në Malzi, ishin edhe në Macedoni, kishin edhe në Sërbi. Na në një farë mënyrë u bam streha e të gjithë atyre. Na jemi si me thonë, Piemonti, i krejta saj pjesë shqiptare që të banume me shqiptarën dhe. Sot e kemi kryeministën ideal për Malizi, kryetarin e partijës kryesore në Kosovë, dhe kësë është i preshevës. Bujanov. Gjysa e akademisë, jo gjysa, dy tretat e akademisë Kosovës janë njerë që vinë prej Macedonije, prej Shqipnije, prej Malizi. Në parim në Kosovë, shqiptari edhe në Prishtinë e njën vetën të shpia, në Tiranë, jo, Tiranë nuk njëhen mirë. Njerëzit e kësaj hapsine nuk njëhen mirë. Jënë me njëherët e ndinë vetën të diskriminum, diqysh të kualifikum. Jo shkaku i zanore, jo shkaku i paskajore, jo shkaku i prejardhes, jo ku ta di unë, se qka. Sepse në një farë mënyrë, mrena ati bunkeri komunist këtu stratifiku një farë shoqënie, u ba një farë realiteti artific, u shpërlan për identitetit etnik këta njerës kështë që jetojnë sot këtu, të cilët ma tafër të kanë ku ta di unë, dikën që ta di unë, për Greqia, për Italie, se sa një djallë për rrugove, atje, ase për Malit Zi. Dhe kjo ka ba që Prishtina me vazhdu me kultivu idejnë se na jemi një. Na e kultivojmë idejnë që jemi një, e, jo Prishtina. Këto ishin argumentet e mine. Do t'i lejoja një lojë simetrie. Shikam, në qovë se kjo është e vërtet, një pjesë e konsiderushme asaj që thua analizës Migjenit është e saktë. Pa diskutimi Universiteti Prishtinës dhe vetë Prishtina për referencë gjithë padituris që imponuar politikisht që kishte në Malzi, në Makedoni dhe në trevat e tjera serbe, ku nuk kishte shkollat mjaftushme dhe pa diskutimi krua o bëvatra e dijes e gjithë gjegnisë madhe, do të qoja. Por nga anë tjetër, edhe ne patëm në atë tragedinë tonë komuniste, staliniste, shqiptare, pati një dy avantajet vogla, përsa përket, po themi, denacionalizimit të shqiptare. Ne ishim të mbyllur. Ne ishim të mbyllur, ishim të detyruar të ishim të mbyllur, dhe çdo import kulturor ka jashtë, kalon të ke filtri partijës. Pra ne vetëm mund të ishim, mund të bëshim marxist të zjarët, apo stalinist, por jo të dekomptarizoheshim. Si që imi dekomptarizuar një pjesë të madhe, tani.
Tani që jemi të hapur, jemi më të rezikuar se atëherë. Se në atë bunkerin që the ti, vërtet mbroheshim në mënyrë imagjinare nga një armi që serdi kur nuk na sulmoi, si kështjella e Dino Puzatit. Por, nga ana tjetër, lideri, fyreri jon i vogël, apo ai timonieri jon, mendonte se ishte, ishte një mediokër, se fjala mediokër është një gjë e mirë. Mediokër, ne kemi të bëjmë shumë nën mediokër në politikën shqiptare, po ai ishte një mediokër që përpiqej. Dhe ai kishte një arsyetim tiranik shumë interesant. Dhe sa unë jam fanari komunizmit dhe gjithë botën, dhe unë jam shqiptar, edhe shqiptarët do të jenë një farë gjëje, do jenë një lloj race. Se unë dhe sa jam kaq i shpejt, kaq i zoti, kaq i zgjuar, sa jap mend Mausedunit, jap mend Hurshovit, jap mend gjithë botës, unë do të kem një origjinë të fisme, nga Gjirokastra. Dhe atëherë çfarë bëri? Ne kemi pas një akademi dhe një albanologji, e cila punonte në dy korridore. Korridori i parë ishte sovjetik, i cili thoshte që gjuha slave është superiore ndaj gjuhës shqipe. I di këto gjëra nga lufta e heshtur babait tim që është parë me këtë. Dhe një po Elver Hoxha me zgjuarësinë e Tiranit e kuptoi shpejt që politikisht i duhej kjo derisa iku aleati i madh rus. Dhe pastaj filloi nëpërmjet Alex Butës, nëpërmjet ka qenë një Dimitri Pilika dhe Kondo, që janë emra që duhet të shpërosur, gjuhëtar që flisë për pelazishten, për identitetin shqiptar. Dhe baba im që ishte gjysmë klandestin që merre me këtë gjë, por megjithëse e dorëzoi një studim shumë sfidues në 78-ën, ke ish kryetari i Akademisë Shqiptare Aleksandër ky Buda, Alex Buda, nuk e futën në burg. Por u dha një udhëzim të vazhdoi të punojë për gjuhën shqipe. Pra, si thosh, nuk po them që kanë qenë interesa të pastra shpirtërore, kështu shkencore, po ishin të pastra shpirtërore. Ai mendonte shpirtërisht se ishte një njerëz i zgjedhur i një race të zgjedhur. Dhe i dha semafori jeshil edhe një korridori të dytë që binte ndesh me internacionalizmin proletar, me kozmopolitizmin komunist që është filozofia marksiste dhe është kultivuar pra në Shqipëri një pjemont kulturor, se pa marim të, për të hyrë në labirintin e identitetit shqiptar. Unë mendoj që ka dy pjemonte, pa diskutim. E di pse, sepse ju keni patur një pjemont kulturor, keni patur një pasion patriotik shumë të madh, të sinqert dhe jo folklorik. Unë e njoh të ndjenjën Ramiz si ka qenë me të vërtet një nga ato nga flakat dana të asaj drite, nga dritat e fuqishme të këtij bashkimi shpirtëror, të këtij identiteti shpirtëror. Por pjemonti tjetër që ishim ne, kishte ushtri, kishte 1200 tanke, kishte politikë të jashtme, kishte shërbime sekrete, kishte një shtet që ju nuk ju lejoi ta kishit. Dhe në faza të caktuara ky shtet ka shërbyer si prapavi e Pjemontit të Prishtinës. Pra, unë them që, se ne shqiptarë kemi shumë qef që të bëjmë garë, unë e japë kurorën e Pjemontit kulturor, vatrës së përbashkët të gjithë shqiptarëve për te kufive politikë të Shqipërisë, por nuk mund të them që Shqipëria, Tirana, nuk ishte një Pjemont, pra do vënaj shteti që pra ta që se di që bashkoj Italinë, ka vurin e famshën e dinastinë e tyre. Ne kishim dhe Hoxha në disa raunde, që ka qenë në disa raunde, i referoi Kosovës në mënyrë metaforike, por ka patur dhe deklarata të mirëfillta, të cilat, ju nuk e dini, po shoqëroheshin me një mobilizim ushtarak të jashtëzakonshëm dhe dërgimet trupash pasive në veri, së mos të vitin 1981, që ishte dhe momenti i fundit i këthilësis së diktatorit. Thënë kjo, a ishte blof, a ishte në që se do ndodhe i vërtet një përplasje e tilë, a do bënte Shqipëria luftë,
Unë them se do bënte luftë. Nuk ishte një sot është sot nuk bën, atë bënte. Pra, si thosh ne kemi qenë në një ndërveprim, mos e kalo aq lehtë. Cilën? Atëherë bënte, sot nuk bën. Nuk e bën. Po atëherë nuk e bën si shtet. Duhet të më sqaro, se e para se sot njëherë ato 1200 tanke nuk i zëvendësuan të çuan për skrap. 4000 topa që kishim i çuan për skrap, i shkrin. Nuk kemi asnjë top. Kemi vetëm një dy helikoptera, tre helikoptera, një për të kryeministrit që janë prishur. Rreth kemi ne me pushk nuk luftohet kundër Serbisë e cila ka ka migët e fundit, mig 29, ka armatimin rus fundit dhe ne kemi vetëm disa gjipsa të mirë amerikan, po s'kemi ushtri, sigurisht jemi anëtar të NATO-s. NATO mund të luftojë për ne, por ne për Kosovën, edhe sikur të duam, do të pamundsohemi. Mund të kemi shumë vullnetarë që të shkojnë, por ende s'kemi ushtri. Por më që ngjera këtu se jam më politik se Migjeni, Migjeni është më elegant në arsyetimin e tij. Unë du t'a prek pak atë varën. Tokën, ku tokën, ashtu si ç'është, nuk e pastroj, nuk e shoh me ato kristale që shef Migjeni. Unë mendoj që se pyetja është ku kemi gabuar. Unë nuk them që kemi gabuar. A lëm këtu? Ku kemi gabuar, shkojmë me reklama dhe më njëherë kthehemi te turi Artur Zheji dhe Migjen Kelmendi se ku kemi gabuar. Atëherë, kthehemi te kjo pjesë, megjithatë Arturi do të thotë ku kemi gabuar, por megjithatë desha të kthehem te Migjen para se të ja përgjigjen Arturi se ku kemi gabuar. Megjithatë e arsytoj një pjemon tjetër Arturi, pjemonin e Tiranës, për arsy se në një pik referencës, me gjitha të shqiptarët e Kosovës, e kam pas pjemon Shqiprim, dhe më thonë gjatë viteve kur ishin në mërënda Jugoslavisë. Ne në ka shërbyrë Shërbjerë, për këtu deshta me u lidhë të kë, si me thonë kjo përshkrimi Arturit për fuqin ushtaroket Shqipnis, por në kontekstin e luftës fundin Kosovë-Shqipnia vërtet e kreu në një farë mënyrë rolin edhe detyrimin në sens që e ka pasë ndaj nëshme. Në mes ka pasë të e ka në topa, për do armatim u murë këtu. E dyta, kjo hapsin u shfrytzu që të kriot edhe të... Të jemi të sinqert pa Shqipëri nuk ishë shliru Kosovë. Dhe në një farë mënyrë Shqipnia i ka dalë borgjit sa i ta kanë ati detyrimit vetë komtarë ndaj nesh. Dhe panvarsisht për helikopterave, apo e vren nga njëherë, dëshira me qeni lirë ndihmon. Edhe yjet përputhen edhe prej yjeve fillon me ra bomba të atyne që e donë lirinë dhe lirinë e popujt dhe dvegjë. Shqipnia ka qëndasht këtë kohë me i dhanë rëndësi sidomos këti realitetit vetë që e ka si shtetë, që të mas jetë kështu me këtë përshkrim të Zhejit, po që të ndahet bugjeti që këj vend tjetë një vend normal që ka një kapacitet me mbrojt vetën dhe sidomos me eventualisht nëse ka nevojë edhe me ndihmu diken. Po, po them, këtë tranzicion i uj që i Shqipnis që pas gjatë që me dekadën... Ioni është si tranzicione, i jujtë, i jujtë, i jujtë, i jujtë, i jujtë, i jujtë. Ioni. No, e kemë shtetë, no, e kemë shkimë. Na jemë të bëtë gjithë shqmasë atje me përfunduat, po. Po, po. Edhe, këtë tranzicion, në sensë, nuk duhet me qenë arsujetimi pse është kjo situatë që është përshkërmë zhejë, me do helikopterat të shkërdhime, me do sene, me do tenka që secin, me këta dijun. Por në përgjithësi, Shqipnia, po them, në ka dalë borgjit në këtë konflikt që në u imponu neve në vitin 99 dhe në këtë aspekt në një mënyrë në nive, një me ishim bashkë në një moment të vështirë për të gjithë neve. Po se Shqipnia i hapi këto kufit për qytetarë tonë, më staharojmë se ata kufi i hapi edhe Macedonia dhe Malizi edhe në një farë mënyrë të gjithë ndihmonë në tragedit malet Kosovës të kur pësaj një aksi egzodi për 1 milion njerëzish. Dhe
Krejt kjo situatë në sens ka qëndashme qenë pak ma mobilizuse të zonë për një shtetë që po e konsiderëm vetën si, me thanë, Piemonte dhe si një shtetë që e ka një stregimin për shqiptarët. E neve po na konsiderëm si do mbetje në do hapsina tjera. Ka që pata për këtë digresionin të me... Mirë, atëherë, para se themi nëse s'ke diçka, atëherë më thuaj. Jo, kam diçka sepse më duhet se u keq kuptuam dhe do kalem më një herë aty. Mos e vetë kontrolloj kohën pa merak. Jo, duhet të thotë diçka, kur fola në vitin 1945, Italia humbi luftën dhe u shkatrua miliona italianë vranë, ëndra e imperos imperiale perandorake u shkatrua, dhe vajzat italiane shkonin prostituoshen me ushtarët amerikanë për të marrë një tollon buke. Në këto moment, Italia kaloi një krizë shumë vështirë dhe e nxori nga kriza neorealizmi, që do thotë vënia e gishtit në plag, në mënyrë që të rinjëzohet një Itali tjetër e tjetër. Edhe u bë pastaj fuqia 5 në botë dhe është sot ajo që është. Kur unë them që kemi 3 helikoptera, 2 janë prishur, njërin e përdor kryeministri, ose kur them që u bë një terapi shok në demilitarizimin e Shqipërisë, e dua të vë gishtin plagë, nuk është se dua të ul vlerat e Shqipërisë, apo vlerat që Shqipëria dha dhe popullu shqiptar gjithë ne bashkë kemi dhënë për luftën e Kosovës. Të absolutisht, ne kemi qenë emocionalisht shumë të përfshirë, më shumë se që mund ta merrim më mend, të gjithë bashkë. Gjegë dhe toskët e Shqipërisë për Kosovën, pa diskutim. Por, në që ose unë them, sot kemi një, edhe këtu e mbyll, këtë klap, sot kemi një denacionalizim kulturor. Për shumë dhe sot jemi në pushtetin e TikTok-ut, në pushtetin e Facebook-ut, apo të Twitter-it, apo të Instagramit, dhe unë e kam vështirë me fëmijët e mi të rrëfej gjëre gjatë historinë e Shqipërisë. Sepse unë kam shkuar në disa shkolla ku i kam regjistruar fëmijët e mi, shkolla shumë të mira, të huaja, dhe thonë, një nga lëndët që mungon është historia e Shqipërisë aty. A kur pyes pronarin e shkollës që pse s'ka Shqipëri, duhet tha historia e Shqipërisë. Ai është përja shtetit, nuk do rri këtu. Pra ne po përgatisim gjenerata breza të tërë për t'i larguar nga Shqipëria. Edhe kjo, neve tani jemi në mes, jemi një moshë mesme. Midis dhe kemi parë dramat që na kanë ndodhur, por ne ndoshta mund të kemi një zë të fortë për ndaluar dramën që po konsumohet dhe ne jemi të pavetdijshëm për këtë që po ndodh. Dhe kjo është, ne po përgatisim brezat të tërë për të larguar nga Shqipëria. E njëjta gjë është edhe në Kosovë. Pra, si thosh, është ky një shtektim natyral për një jetë më të mirë dhe ata do rikthehen etj. Është kjo organike apo është kjo një dështim i madh i klasave politike shqiptare? Si në Tiranë, si në Prishtinë. Dhe jap tani filloj përgjigjen shumë shkurt ku kemi gabuar. Mendoj që në radhë parë, kemi gabuar për arsye sepse ne nuk i dhamë shumë rëndësi, ne plasëm në Tiranë, nuk marrë përsipër, të them, do të më shumë. Pra, ne nuk e kemi filluar nga respekti identitar i asaj që jemi. I shqiptari, populli shqiptar, pra atë që është, ka patur të gjitha shanset që të zhdukej, të shëndrojë një popull fantazë. Ka shumë kombe që antikiteti shënon që nuk ekzistojnë më. Në ato kombe jemi dhe ne, po ne ekzistojmë. Dhe atëherë, në qoftë se neve themi që në mënyrë misterioze kemi mbijetuar historisë dhe kurtheve të saj, atëherë ka një kuptim pse jemi. Ka një kuptim se jemi shqiptarë. Ka një kuptim, pra ne jemi të paktën në Shqipëri një kultivim jashtëzakonshëm i antinacionalizmit. Pra do të thonë, jo shkon në Amerikë, jo shkon në Francë, shiko, të gjitha këto janë okej, nuk po them që do jemi obskurantist konservator, por një konservatorizëm identitar, klasa politike duhet ta kishte, duhet ta ushtronte, duhet ta fillonte nga albanologjia, duhet ta fillonte nga vlerat muzeale, nga krymimet arkeologjike, të cilat paralelisht duhet të qëndronin dhe kullave dhe
dhe Dubai, dubajizimi të Shqipërisë apo gjithçka vetëm biznes, business to business. Donë sepse në fund fund politika çfarë është? Nuk është një menaxhim i biznesit apo i oligarkëve. Është një menaxhim i 30 viteve të tashme të një kombi. Në këtë koncept mendoj që nuk kemi as kinematografi, as teatrësi, as subvencione kulturore. Pra ne nuk kemi as gjë e cila tregu e refuzon, por shteti duhet ta mbajë. Pra aty këtë antificit më të mëdha të 30 viteve të tranzicionit shqiptar. Ne kemi gabuar shumë këtu, sepse vlera jone pa përsëritshme dhe unike është të qenit këta që jemi, mentalitetin tonë shqiptar, dhe jo të ndryshojmë thelbin që të përqejmë të tjerëve. Kjo është, kjo mbarova, kjo është shumë, është një oportunizëm që kemi bërë, nuk është merit e këtyre, kemi bërë dhe për parë në. Ne jemi komë që kishim emra katolik dhe shkonim në gjami, ose anasjetas. Pra, për shtateshim si mas pushtusit. Tani që jemi të lirë, ne nuk dim të administrojmë lirinë tonë. Pra, pafësia për administruar lirinë, kjo është gabimi jonë themelorë që kemi në këto 30 vjetë tranzicion shqipë. Mirë, atër, për nalim, për vazhdoj të nalim dhe kjo pjesa, ku është gabuar, Migjen, me... Se... Unë jëmë përgjes njërë në emision tonë dhe në popritaj po, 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 kjo është tash për debat. Se... Dhe është nuk... Cila o pytja? Tash, po ta e pytjen, nësë po flasë për pytjen drejt ku është gabuar, po ta sharoj pytjen se me gjitha të mranë në Kosovë ka një frigë se Shqipëria dhe Shqiptarët duan në një farë mënyre, po e përdorin shpesh vrasht fjallin do të aneksojnë Kosovën dhe Kosovarët do të bashkohen me ta. Bile ka dhe shprej e tila se biznesi është aqe forë se tash do të blejnë Kosovën. Dhe ose nëse bëj, nëse shtoj pytjen pak më ndryshe, nëse është ndërtuar, mi gjenë po thu që identiteti kosovar e ka marrë formën dhe shteti Kosovës për merë formën, atëherë, pse duhet ta kemi frikë bashkimin, pra asy se bashkimi pas taj sjell një forës tjetër të dy shteteve, nëse ki identitetin, nëse ki atëherë, pse ka forës, pse frigohemi nga bashkimi, dhe a është kjo një far tregusi se identiteti kosovar është më shumë konstrukti elitave, se sa një vërtet e ditore e krijuar pas luftës. Unë si shanal shumë të çështjet e identitetit. Jo, sharove, po unë më thashtë të bashkimit. Do më thonë, nuk mui me ishteru shpejt. Po janë nisi shpejt, po provoj shpejt me i rrë. Hiqe idejnë e identitetit nalu të bashkimit. E para, ku gabu? Unë e këmë thonë në emision të ti. Po. Në vitin 1972, në kongres, në të farë hapsinat. Pa e te i kalu atë gabim, na nuk muj me interaktu normalisht. Interaktimi jonë është i gabum. Për me ja u dha një shembull frapant, po ju përmendi një diçka ishim bashkë të Blendi aso kohë, që ju e keni një ish president, Bamir Topi, a është i Veriut e Jugut kë Topi? Tiranës është. A i Tiranës? Pa. Ju e keni Bamir Topin, i cili akuzon ish kryetarë në parlamenti, Josefina Topalli, e cila po fletë në dialekt, se ajo nuk din me folë, shqip. Ky nuk është një kvalifikim i shpejt, i më rastit, politik, po nuk fletë për absurdin dhe keqkuptimet që po i gjeneron një gabim i viti 72, dhe ju sot e keni një qeveri në Tiranë, e më së thonë për këtë qeveri në Prishtinë, që jënë preokupu me avionat, me migjenat që fluturojnë, me lasgushat që fluturojnë, me satelita atje turlifarë, dhe nuk e kanë guximin qytetarë dhe qeveritarë me ju adresu kësaj qashtje, me e pa ku janë këto probleme, dhe sa janë këto transishme në njërë që interaktimi Prishtinë-Tiranë me qenë i normalizu. Po themë, a mendon që ka që shumë substanciale për mu, fakti, fakti që duhet me e marrë me tënë seriozitetin dhe mendoj se ky kryeministër o shumë i familiarizu me këtë qashtë, sa e kom lezu në për parë. Kjo ishte për sa i takon ku gabuam. Qashtja tjetër të bashkimin,
Bashkimi janë ideal, më varet në çfarë familje formuohen, në çfarë familje edukohen. Në Kosovë, bashkimi ka qenë, si më thonë, një ideal që kultivoje dhe hajë me bukë në shumë familje nacionaliste në Kosovë. Na jemi rrit me idenë e romantizume për një ditë bukur kur kemi me qenë bashkë. Por hapi konkret, drejt çfarë do bashkimi të romantizum nacionalistave të mas luftës dytë botënore, është ba në momentin e shpallës Republikës së Kosovës. Sepse s'muj mu bashku duhet me pas Kosova subjektivitet ndërkomtar për me guzu, me mendu për qëfar doloj bashkimi i qoftë edhe me Shqipnin. Dhe pa mundësia jonë me përfundu se jemi shumë afer ides mundësis për me rrumbullaku subjektivitetin ndërkomtar të Kosovës. Por është Serbia e cila çdo ditë ma shumë po ka ma shumë helikoptera, ma shumë aviona, jo Migjena, po i ka Miloševića aty aviona të shkrum. Edhe ky problem është shumë, si me thonë, i prekshëm, është shumë me, i përditshëm, dhe ideja se na një ditë edhe mundemi ndoshta me mendu se muj me qenë bashkë, po them ka linda ditë kur në 17 frorë të vitit 2018, kur na e shpallëm pavarësinë, ky ishte hapi konkret, gjigant, që u ba drejt çfarë do ideje të bashkimit edhe me Shqipërinë. Dhe unë këtë e shoh si një mundësi, e shoh si një mundësi e cila duhet me linë tashti me përfundimin e proceseve politike që po vazhdojnë të dialogut e të këta dionet të përpjekjeve tona me gjetë zgjidhje edhe këto qarte që kanë me të pas zgjidhuna në Kosovë. Dhe vetëm atëherë kur jemi dy subjekte të drejtës ndërkombëtare, vetëm atëherë kur jemi, si më thonë, të dy të në gjendje me i hyjë këtë në proceseve, atëherë edhe mund eventualisht me folë ma në mënyrë konkrete për këtë idenë që ti po e thua. A është bashkimi pa mundëm? Unë po them se një ditë bukur po e vazhdoj andrën e gjeneratës Ramizit. Një ditë bukur unë mendoj se na mundemi shumë letë me bashkjetu me zvetë. Turi, pjesa parë është një polemik, pas jo, të... nuk, e, do thënë, ishte kjo, sepse me që përbëndë atër rasin e Bamir Thovet me Josefina, dhe unë dohet, ne kemi një personalitet politik që e Sari Berisha, që ka identitet të Kosovës, sepse është, popa, jenë, Marsia Gjakovës është tani, tropoja. Marsia Gjakovës është Kosovë, rrani? Po pra është në Kosovë. A jenë djenë vetën në Kosovë, a i gjithmonë ka thënë që është Kosovë. Pra të thënë është në pikën darse, apo pikën bashkuse, të Marsis më të skajshme të Shqipërisë, që është një këmë në Kosovë, një këmë në Shqipërisë. Qka ka kjo? Pra, duat një sekundë, pra, dhe nuk ka hequr dorë kur nga dialekti në komunikim. Dhe jo vetëm që është pranuar, jo vetëm që ka qenë 8 edhe 5, 13 vjetë president apo kryeministër, por dhe në rastin e kësaj fushatës politike që bën tani, shkon Leskovik, shkon Gjirokastër dhe kuptohet shumë mirë, sikur të hibridizon pak të formën, por është gek i pastër në komunikim dhe në bilen e jugi thanë që nuk e duam që ti të marrësh ditë nga ditët tona. Pra, ja që nuk është të thëmë, që Gjegu është ka që refuzuar sa që përshkove ti në Shqipëri. Është një fakt, kjo është një diçka që... Ja, po ke me ke Sarion, apo ke dhe Josefinën vetë që ka qenë një ime shqipëri. Me i thonë dikuj që fletë në gjuhën e vetë amtare, se ti s'po fletë Shqipë, është keq kuptim fundamental, unë s'po du me vazhdu se na merë këtë korë, na konzumon korë. Qërë, po, tjesë duhet të thuaj të rasin e Sarion, që ka qenë një gjë, dhe pasaj edhe një mbret tjetër që jenë pas ne, që ta me të zogu, Matjan, që ka folë vetëm gjeknisht, të Pjamonti këthejmë prapë, ka folë vetëm gjeknisht, dhe gjithë letër këmbimi zyrtar, deri në vitin 1920, deri në vitin 1950, ka qenë gjeknisht. Edhe administratës që të zyruar të shkëmbente gjeknisht. Si që ishte gjeknisht e Ahmet Zogu. Ma dhe një shlagvart, a bënë shkurt e kom, shumë shkurt, se ma dhe një... Jo, të japën, ti do t'i gërbën së gjëra. Që këmi gjeni në shkollë, klasën e parë, Ramizi, shokujet,
Po. Bashkë me nanën, më kanë çu në shkollë ku kemi mësu gegnisht lëç. Po da. Çiku. Po, kuptova. Deri diku te viti 72. Domethënë gati krejt shkollimin fillore ku më kryen gegnisht. Në xhmije pagarusha ka knu gegnisht. Po. Televizioni jon ka fol gegnisht. Rilindja është shtyp në gegnisht. Zani I rinis, një revistë javore, ka e pas emrin Zani, titullin Zani I rinis. Edhe me një kështu. Ja, me bile me një cirkonflikt. Edhe në parim, realiteti I Kosovës deri në vitin 1972 u zhvillu në këtë idiom. Edhe ka qenë shumë e natyrshme, kemi kënu, kemi këcy, kemi bo televizion, gjithë shka kemi bo. Për një herë, out of blue. Mi prap. Rom, me qatë gju, u qumë me diqka tjetër, në fillim keshim na me këtë të sknishtën e importume me ato regullat. Njerë keshim, deri në vitin 1981 kemi kesh, mas nej nuk keshim ma, sepse ndodhi ajo proteste madhe e studentëve, që provokoj mas nej një përgjigje shumë dhunshme të Beogradit dhe të Jugoslavisë asaj kohë, e cila në bani neve mos me kesh ma me të sknishtën, po me fillu mu identifiku me të sknishtën, jo se dishim me folë ose që na pëlqejke, se na keshim me të derin vitin të dhenit. Po sepse na u detyrum me gjdo kusht, me u identifiku me këtë kultur dhe me këtë piemont që e përmend të generata... Ja që kanë qenë dy piemont. Generata ja e Ramizit. Dy piemont, jo një. Generata e Ramizit. Kanë qenë dy piemont, jo një. Po më pëlqen ideja dy Piemonteve si e dy shteteve, po më pëlqen shumë, po më pëlqen më. I like. Nuk para gjën të tyre. Kjo betejë pastaj. Kush? Kjo betejë se italianët I kanë pas dy Piemonte, po në fund vendosen të dhanë Nicën për të bashkuar të skandalëve. Për të bashkuar ato që duhet me vendos, duhet me vendos kushtet e lirisë. Shqipëria politike ka një histori se do ta, nëse e shohim me këtë kënd, ka një histori që Ismail Qemali ngeti flamurin, Isa Buletini I mbrojti krahat pavarësis me 300 kalorësat dhe se e keni arru, ju duken si prala. Pra, dhe më thënë, bashkëpunimi një labi me një, Isa Buletini, ka qenë Isa? Ionin. E di që Iori, po nga... Pra, po Ionin. Nga Mitrovica. Jo, dhe kjo nuk është nga Mitrovica, dhe kjo nuk është Sajes. Kjo është reale. Bila I priste Isën, se pa Isën, aty kishte shumë dumbabista, Shqipëria mesme kishte më shumë turkoshak dhe Isa Buletini vinte. Pra, do të thënë, këto janë gjëra reale. Dhe këto janë gjëra që ka thënë Fanori, edhe ka konfirmuar Fanori. Ne kemi pasur një kryeminist, Ne kemi pasur një kryeminist ortodoks. Nuk në të thash këtë shekull, fund shekullit. Piemonti pra, Shqipnia e dha provimin. Ka ekzistuar Kosova. Ka qenë mbretëria e Serbisë. Jo përgjegjës obligimeve që I pati. Zotin nderuam, atëherë ka qenë vetëm mbretëria e Serbisë. Tari, kur neve ishim Piemont atëre, pra ke pas Fanorin Piemont, ke pas Ahmet Zogun, Gek, që I ponoj ke knishtën. Unë mendoj që nuk mund tjetë kthesa 72-shi, pra ne të duhet të të rëtë. Na, mirë, është polemikë, mojë me bisedu. Unë mendoj që jo se e përgullojmë në politikën, ashtu se po nga përqenë në. Po neve kemi qenë shpirtrisht të bashkuar. Unë kam njohur njerëz se po jemi gjithsesi. Unë kam njohur një zotëri. Unë po them smush mu martuar ti me fol me zanorë mundorën Tiranës. S'mundesh pas mori provuar. Ka njëri që quhet që quhej se ka ndruar jetë që Besnik Sopoti. Ishte djali I një zotërie quhet Tomor Sopoti dhe ka pas një gazetë famshme në Shqipëri, e cila ai u pushkatua sepse fliste vetëm për Kosovën, Çamrinë, Shqipërinë, nuk ka pas një nacionalizëm sui generis shumë të madh. Është një debat I madh, si baton e po do leta vazhdoi, gabimin kryesor, thrasin më të madhe e bën e bën komunistët që erdhën nga Moska. Pra do të thënë, besimi që shqiptarët patën ke lindja, gjyshi im nuk I besoj kur, edhe pandaj interrumon, babaj tim, se thoshte, a zë mirës në ka arë nga slavët. Tani është ky nacionalizëm protektiv, jo sulmues. Pra të di që ta kuptosë se kush është virusi që nuk e do, që do të të shpërndaj. Dhe futja e komunizmi si internacionalizëm, si Boro Ramis, si rëzimi I mureve nacionale, bënte që kombi më I madh, të hante kombi më të vogël, të asimilonet që duhet. Pra, të më them, neve kur ra muri Berlinit në Shqipëri, neve duhet të fillon nga identiteti. Po në nuk patëm një elitë, se elita jonë ishte ose komunitizuar, ose si eksistonte më në Shqipëri,
ose ishte kishte vdekur burgjeve. Pra po të kishim neve fatin që të kishim një diktaturë më të butë, ne do kishim disa ecur shpirtëror që do u hiqnin këtë kolonën e dijes së thellë identitare, por ne nuk e patëm. Kjo ka qenë një krimet më të rënda të tashkëmisë që la pas të regjimi komunist. Në fakt, nuk fritet më, nuk është po derdhe më të flasësh për këtë gjëra, dhe është një gjë shumë mirë që Batoni ka marrë një sfidë kundër antimoderniste, por që në të gjithën kohë edhe e pa kohë. Kjo është një temë që nuk oksidohet, nuk i del kur moda. Nuk është në modë, por nuk del kur nga moda kjo temë. Dhe donë unë vetëm kam dashur ta bëj një temë, por një gjithë cila është pjesë e kafeneve, shtëpive dhe zakonisht kur ndodhin këto gjëra turi, atëherë duhet i bartësh në publik për arsye se këto janë dhimbje. Dhe dhimbjet pastaj do të sharohen dhe kush i sharon elita. Dhe do të bindur se kur asnjë gjë tjetër përveç heshtja do të dalë në publik. Dakor, nuk e di. Dhe këtë në fund janë 4 minutat e fundit e dua nga një përgjigje. Dhe e para Migjen a beson në bashkimin e Kosovës me Shqipërinë? Dhe nëse po, pse? Unë të thash, unë e muj me imaginu një bashkim tonin, të ndërtu mbi një fundament real të interesat për bashkëta, dhe në raport në ton fëqit dhe në relacione miqësore edhe pajtimtare me të gjithë ata me të cilët ndajmë këtë hapsinë ku po jetojmë. A është e pa imagjinueshme? Është e imagjinueshme, mund të imagjinohet, lypet vullnet, lypet një farë, si me thanë, rrumbullakimi i proceseve politike në Kosovë dhe lypen dy elita e cilat të cilat eventualisht me zvete mujnë me komunikun normalisht. Pos komunikun, pa elita, kjo po nuk bëhet. A bëhet me ekonomi? Bëhet me ekonomi. Mundet një pjesë marrë me blet tjetërën, por ajo nuk sjellë ndonjë rezultat konkret. Zakonisht janë elita, po të tinglon fjale. Po si do qoftë, ata e nxisin debatin. Në dryllën edhe shumë e konzumume, po e reduktoj në fjallën elitës, se ma letë muj me artikulu të që po e themi, pa dy elitat të cilat eventualisht me zvete mujnë me komuniku, nuk mujnë kërgjo me parashikun. Atër, turi përbëjmë ndryshe pytin, me qenë se baza, ose po themi qytetari, deri vonë ka qenë kontestushën për bashkimin, dhe elitat i ka nuj pozicionet e veta pikrish për nga ajo që nisë në fillim për shkak të krimi të fogdeve të veta, po të sundua. Si do të ndohë tash? Dhe me thënë që e gjitha të vijen nga poshtë, apo e gjitha të blehet, apo vërtet politika mund një ditë të njësë rëfimin e vetë, kur të ngijen me të qenën të i pasur, kur të ngijen me të qenën të pushtetëshën, që të bëjnë atë që quhet bashkim i Kosovës me Shqipërinë. E përmend dhe në fillim me ndohë se kështë e lapsus, se mund të blej biznesis, por njëriu biznesis mund të blej diçka që është pronë e dikujt. Kosova është pronë e vetës, nuk mund të blejet, themun. Pa, du më thënë, por... Ja, une, kur po flasë blejet, vetëm të asëqaroj. Kam, kur flasë për blejet, blejen asetet kryesore, pastaj që ndikojnë të elita që të ndryshojnë mendimin. Nuk po flasë në blerën klasike. Po, ata që mund të blerën dhe mund të përfrotojnë një denë që të rinë të susi të qemi. Nuk asë një problem, a duhet. Edhe ajo mund tjetë, po. U mendoj që duhet në momentin që në Shqipëri, në kryet shqiptarve, si këte dhe ande, do të vinë klasa politike realisht patriote, patriotike, mi se kjo fjallë për nëzje nga muzeumi, se nuk e përdoret për, si që ishte Helmut Kohli, pra duhet vinë një Helmut Kohl, duhet vinë dhe njërës të cilët të besojnë që ka një arsye madhore, jo thjesht një prallë nga kaluara, bashkimi i Shqipërisë me Kosovën. Unë kam qenë dikur shumë më jetëshëm për të përshpituar këtë bashkim. Në dritën e ngjarjeve që shoh tani, mendoj që më mirë të forcohemi ekonomikisht dhe të bashkohemi duke respektuar maksimalisht identitetet reciproke. Kosova, me sa ndjej unë, elitat e Kosovës, ka një lloj xhelozie që nuk duan të ndjehen inferior ndaj elitave të Tiranës, dhe duke qenë se jemi të dy shqiptarë,
shqiptarët gjërat më të këqija kanë bërë nga xhelozia. Qen kone së këtë bërët. Pra, kjo është një provë që edhe gjekat e Kosovës dhe tos këtë thej jemi një të gjë. Pra dhe letë të kaluj këtë kompleksit xhelozis, kompleksit të voglit që bashkohet me të madhin, jemi të dytë barabartë, po kur të ndjenë vërtet barabartë, kemi gati. Por duhet një Helmut Kohl, duhet një klasë politike që të besoj ke domozdoshmëria e bashkimit. Dhe domozdoshmëria e bashkimit, po mendoj, është gjë më e madhe, një shërbim më e madh se mund të bëhet tek kombi, sepse dyshoj që armiqësia që kemi sot, si në veri, si në jug, të trevave tona, do të ndryshoj. Ne kemi mbi disa qindra vjet, që neve 200 vjet paktën, që ne kërcenohemi nga dy lobe, që nuk na duan, në ishtë nga shofin tepër. Si në verit të kufive tanë, si në jugë. Në qëse ne nuk bashkomi, do vazhdojmë të jemi të dobet. Në qëse bashkomi, Shqiptarët nuk do e lënë Shqiprin, po do rikëthejnë gjithmonë më tepër dhe Shqipria do vazhdojtë jetoj. Kjo është një zjedhe vetëm patriotike. Mirë, faleminderit Artur, faleminderit Migjen për 1 orë 10 minuta. Në javën e ardhshme, do të kemi një temë e cila ka të bëjë me ekonominë. Faktorët ekonomik, sa ndikojnë në bashkimin apo jo. Se çështja e numrave ndonjëherë determinon më shpejt se sa gjuha atë që njerëzit dëshirojnë. Dhe pastaj, dhe një javë më vonë, do të kemi shëndetësinë dhe të gjitha projektet të cilat në të dy shtetet janë prezente, a do të mund të bashkohen dhe një buxhet do të ndërtonte diçka më mirë për të dyja çështjet. Ky ishte debati, studentat a kanë ndonjë pyetje? Nuk kanë. Mirë, faleminderit uetit për dhe studentëve të jetit për prezencën. Miru pafshim javën tjetër.